Djerëth orës 19:20 minuta në një objekt hotelerik në hyrje të Tetovës, pjesëtarë të policisë nga sektori për punë të brendshme Tetov, në bashkëveprim me njësitë tjera policore nga Ministria Punëve të Brendshme nga Shkupi, e kanë privuar nga liria 34 vjeçarin Ira nga Shkupi, ndaj të cilit ka pasur të lëshuar fletares për vazhdimin e vuajtjes së dënimit me burg. Përndryshe, personi Ira më herët ka qenë i dënuar me 15 vite burg për shkak se ka kryer vepër penale grabitje dhe vjedhje të rënda. Ai dhe një grup prej disa personave në vitin 2011 kanë kryer vjedhje grabitqare në një shitore ari të njohur në qendër të Tetovës, kurse dje në ora 14:34 vjeçaria AK nga Selca e Tetovës, e cila me personin Ira është njoftuar nëpërmjet rrjeteve sociale, e ka denoncuar për zhvatje me çrast të ka kërcënuar me jetë dhe nga e njëjta ka kërkuar para me vlerë prej 10.000 euro. Menjëherë pasi që është privuar nga liria, i njëjti është dërguar dhe dorëzuar në burgun e Idrizovës në Shkup për vuajtje të dënimit. Djerëth orës 21:20 minuta në fshatin e Proshtem, pjesëtarët të policisë nga sektori për punë të brendshme Tetov kanë privuar nga liria 21 vjeçarin Ira dhe 3 persona të moshës së mitur, të gjithë nga fshati Poroi i Tetovës, për arsye se gjatë kontrollit të kryer ndaj tyre dhe veturës së tyre Peugeot me targa të Shkupit me të cilën kanë udhëtuar, është gjetur marijuan. 4 personat janë mbajtur në stacion policor të Tetovës për zbardhjen e plotë të rastit. Djerëth orës 18:10 minuta në rrugën regionale Tetov-Zhelin në afërsi të mbikalimit për në fshatin Trebosh, ka ndodhur fatkeqësi trafiku në të cilën janë aksidentuar dy automjete me targa të Tetovës dhe atë mjeti rënd ngarkues Mercedes, të cilën e ka drejtuar 48 vjeçari HA nga Rrecica e Madhe dhe vetura Opel Corsa, të cilën e ka drejtuar 18 vjeçari MB nga fshati Saraqin. Në këtë aksident dy shoferët dhe shoqëruesi në veturën Opel Corsa 19 vjeçari BS, gjithashtu nga fshati Saraqin, kanë posuar lëndime të rënda trupore dhe janë dërguar për ndihmë mjekësore në Spitalin Klinik të Tetovës. Me autorizim të prokurorit publik, inspektim në vendin e ngjarjes ka kryer ekipi nga sektori për punë të brendshme Tetov. Dje në periudhën prej ora 9 deri në orën 14 në rajonin e departamentit për punë të brendshme Gostivar është realizuar aksion lokal kontrollues të gjendjes teknike të automjeteve pjesëmarrëse në trafik. Gjatë kontrollit janë zbuluar dhe në mënyrë ligjore janë sankcionuar 6 automjete me paraqullsi teknike në pajisje të ndalimit dhe 5 automjete me regjistrim të skaduar, të cilët menjëherë janë larguar nga trafiku me çrast janë përgatitur para shtresa adekuate. Gjatë kontrollit të djeshëm gjithashtu janë zbuluar edhe dy shoferë, të cilët kanë drejtuar veturat e tyre pa patent shoferi apo patent valide.